Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit të re, po I japim lajmet. Dje Republika e Maqedonisë së Veriut mbajti zgjedhje për president. Sipas rezultateve, fituesi do të dihet në raundin e dytë. Në dibër, votimi ishte I dyfishtë. Kryetari I ri u zgjodh Hekuran Duka nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim. Stevo Pendarovski, kandidati LSDM-s dhe koalicionit, fitoi më shumë vota në votimin e djeshëm për president të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kryetari I Komisionit Shtetëror Zgjedhor, Oliver Derkovski, lajmëroi se dje dalja në votim ishte 41.82%, respektivisht 755.816. Stevo Pendarovski nga LSDM dhe koalicioni fitoi 323.846 vota, ose 42.85%. Gordana Siljanovska Davkova nga VMRO DPM-ja fitoi 319.220 ose 42.24%. Ndërsa Bleri Mreka, I cili kishte përkrahje nga Alianca dhe Besa, fitoi 79.915 vota ose 10.57%. Në dibër më shumë vota për zgjedhje për president kishte Bleri Mreka, 3.810, Stevo Pendarovski mori 3.160 vota dhe Gordana Siljanovska Davkova 875 vota. Në qendër zhyp më shumë vota fitoi Stevo Pendarovski 650, Gordana Siljanovska Davkova 323 vota, kurse Bleri Mreka 69. Në komunën Mavrovë-Rostush, për Stevo Pendarovski votuan 1.513, për Gordana Siljanovska Davkova 841, ndërsa për Bleri Mrekën 193. Në zgjedhje të parakohshme për kryetar të Dibrës, në të cilën ngaruan Hekuran Duka nga Bashkimi Demokratik për Integrim si dhe Arben Agolli I Aleancës për Shqiptar, më shumë vota kishte kandidati I BDI-s Hekuran Duka. Kandidati I Bashkimit Demokratik për Integrim Hekuran Duka është kryetari I ri komunës së Dibrës. Në votimet e djeshme për kryetar të komunës Dibër, ai fitoi 272 vota më shumë nga Arben Agolli, kandidati I Aleancës për Shqiptar. Sipas të rezultateve të para për Hekuran Dukën, nga BDI votuan 4.106 votues, ndërsa për Agollin 3.834 votues. Votimi sipas Komisionit Komunal Zgjedhor kaloi qetë dhe pa asnjë incident. Mbrëm në shtapin e BDI-s në Dibër festoheshte fitoria e Dukës, ndërsa në këtë fitore ishte edhe Bujar Osmani dhe disa ministra qeveritar. Më pas, fitoren e festuan edhe në sheshin Skënderbeu. Kandidati për kryetar Arben Agolli I uroi fitoren Hekuran Dukës, I cili u përshëndet nga ana e anëtarëve të dy partive, por edhe I gjithë qytetarët të komunës së Dibrës. Në Dibër deri tani zgjedhjet e parakohshme erdhen si pasojë të vdekjes së Rushdi Latës. Komisioni Komunal Zgjedhor në Dibër zgjedhjen e djeshme I vlerësoi si të qeta dhe demokratike. Zgjedhjet e dyfishta që u realizuan dje në Dibër kaluan në mënyrë të qetë dhe demokratike. Këtë vlerësim për televizionin 3 dha përfaqësuesit e Komisionit Komunal në Dibër. Sekretari I Komisionit Komunal Zgjedhor Ali Rexha tha se të gjithë vendvotimet janë hapur në orën 7 të mëngjesit. Ai shtoi se në 27 vendvotimet nuk janë regjistruar incidente. Përndryshe, numri I përgjithshëm në komunën e Dibrës, po sipas të njëjtit burim ishte 18.601 votues, ndërsa dalja ishte rreth 41%. Informata flasin se gjatë periudhës së djeshme Komisioni Komunal Zgjedhor, por edhe komisionet zgjedhore I vizituan edhe përfaqësuesit dhe vëzhgues të OSB-s Odihir. Shoqata Adhëdhetare Dibra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka uruar fitoren për kryetar të Dibrës të Hekuran Dukës. Shoqata mes qereve thekson se kryesorja është që zgjedhjet ishin të qeta dhe demokratike. Fitoren e zgjedhjeve të djeshme të Hekuran Dukës e kanë uruar edhe Shoqata Adhëdhetare Dibra. Në faqen zyrtare të kësaj shoqate, e cila vepron në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, theksohet se në Dibër janë organizuar zgjedhjet korrekte dhe demokratike, po ashtu shtohet se Shoqata Adhëdhetare Dibra, e cila prezanton mërgjimtarët Dibra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të vazhdojë bashkëpunimin me kryetarin e tij të Dibrës Hekuran Duka. Bashkëpunimi do të jetë në interes të dibranëve, pa marrë parasysh se ato ku jetojnë.
Në urimin të cilin e ka dërguar kryetari i shoqatës dashnor Miftari, theksoi se Duka do të ketë përkrahjen edhe të kësaj shoqate. Në kuadër të programeve shkollore për realizimin e ekskursioneve, gjimnazistët e Dibrës vitet e treta filluan një ekskursion jashtë vendit. Në gjimnazin e Dibrës filluan ekskursionet të cilët janë të para me pranë programe vjetore. Nxënësit nga vitet e treta pranë gjimnazit komunal 28 nëntori filluan ekskursionet jashtë vendit. Sipas udhëheqësit të gjimnazit, ato do të vizitojnë disa vende të Unionit Evropian gjatë 5 ditëve në vijim. Bëhet fjalë për ekskursionet tradicionale, të cilat i realizojnë gjithmonë vitet e treta. Këto ishin aktualitetet nga rajoni jonë. Lajmet do t'i vazhdojmë me aktualitetet nga vendi jonë. Sipas shportës minimale të llogaritur nga Federata e Sindikatave të Maqedonisë, një familje prej 4 anëtarëve në muaj mars kishte nevojë për të paktën 32.852 denar për ushqim, shpenzime komunale, transport dhe të tjera, njofton Meta.mk. Më shumë para ose 13.798 denar ishin të nevojshme për ushqim, ndërsa më së paku 10.414 denar u ndan për shpenzimet komunale dhe nevoja shtëpiake. Për higjienën personale dhe higjienën e shtëpisë, së një familje nevojitet minimal 2.324 denar dhe për transport 2.154 denar. Për veshje dhe këpucë nevojiten 2.154 denar dhe për aktivitete kulturore 10.070 denar. Në anën tjetër, paga mesatare është 24.517 denar. Kompanitë e odës ekonomike të Maqedonisë kërkojnë duganin të përbashkët të mallrave mes shteteve tona të Shqipërisë dhe Serbisë, transmeton portal.mk. Sipas monitoringut të bërë nga ana e odës ekonomike në vendkalimin kufitar Tabanovës dhe Qafthan, më së shumti mbajtje të transportuesve ka kur duhet të bëhet kontrolli fitosanitar rreth 3 orë dhe kontrolli veterinar 1 ditë. Kompanitë kërkojnë në shkimin të marrëveshjes bilaterale mes institucioneve të Maqedonisë, Serbisë dhe Shqipërisë, për të cilët urgjentisht të fillojnë kontrollet e vendkalimeve të theksuara. Zbatimi i kontrollit të përbashkët nga ana e organeve të dy shteteve do të mundësojë që në një vend dhe në të njëjtën kohë me më pak resurse të administratorëve shtetëror njëherë të ndalen mallra dhe më së shpejti të kalojë në vendkalimin kufitar, deklaroi drejtoresha operative e odës ekonomike Aneta Trekovska. Sipas monitoringut të Bankës Botërore, transportuesit humbin 80% të kohës së tyre duke pritur në kufi, ndërsa 20% duke lëvizur në rrugë. Pritjet e gjata në kufi e ulën vlerën e mallrave deri në 1%, ndërsa të prodhimeve bujqësore edhe në deri 7%. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm. Bashkë mirupafshim.